Mirë dita. Faleminderit për sjelljen që keni bërë, gjitha zhvillime sa që ka ndodhur edhe takimet që kemi zhvilluar sot në presidencë. Në veçanti synimi i im si president i vendit ka qenë që të diskutojmë me lideret institucionale dhe ata politik, pa opozit, për momentin aktual politik që po kalojnë dhe hapat që do të ndërmarin në të ardhmen e afërt, në veçanti pas takimit që ka ndodhur në shtëpinë e bardhë në Washington, mes mesi presidenti Kosovës dhe ati të servisë të organizuar nga ambasadori Grenell, nga kuaj specialitetet e bashkuar të Amerikës, për dialogun Kosovë-Serbi, gjithashtu edhe me prezencën e shëlltarit për siguri kombëtare, zotit Obren, dhe me mbështetjen e plotë, zotit Palmer, por edhe me direktiva specifike për këtë proces të urhequr drejt për drejt nga presidenti shtetëve të bashkuar të Amerikës, presidenti Trump. Kosova çdoherë ka kërkuar që në tavolinën ku diskutohet për sotmen dhe të ardhmen edhe të Kosovës dhe tërë Ballkanit perëndimor të jenë shtetet e bashkuara të Amerikës, ndërsa tash kemi rol udhëheqës që rrit optimizmin dhe besimin e plot të qytetarëve të vendit, të institucioneve dhe gjithë politikës kosovare. Prandaj, në kuadër të transparencës e plot dhe bashkëpërgjegjësive që kemi si institucione dhe si politikë, si shoqëri civile, media dhe si qytetarë për sotmen dhe të ardhmen, unë sot kom zhvilluar takime me lideret institucionale dhe politikë, duke filluar takimet me kryeministrin dhe liderin e LDK-s, zotin Isa Mustafa, që ka qenë një takim i shkëlqyer. Kemi diskutuar për këtë proces që po kaloj dhe u dakorduam si zakonisht që kemi një qëndrim të përbashkët në çështjet më rëndësi vitale për shtet ndërtim, konsolidimin mbrendshëm dhe atë të jashtëm. Dhe vlerësoj lartë kontributin e kryeministrit Mustafa, kryetarit të LDK-s, që gjithmonë ka luajtur një rol konstruktiv në çështjet e shtet ndërtimit, reformës dhe perspektives euroatlantike. Një shkëmbim shumë të dobishëm dhe shkëlqyer të çështjeve që diskutuam kemi pasur edhe me kryetorin e Kuvendit të Kosovës, pra liderin e tashëm të opozitës Kadri Veselin, në nevojën e një qëndrimi të unifikuar të opozitës dhe pozitës, që është gurthemeli për realizimin të çështjeve të interesit të përbashkët. Si s'ka qenë edhe më herët, besoj edhe sot në vullnetin dhe përgjegjësinë shtetërore dhe shtetëformuese dhe euroatlantike të kryetorit Veseli dhe natyrisht të vizionit të Partisë Demokratike të Kosovës në shtetë ndërtim dhe të armë euroatlantike. Gjithashtu kemi vazhduar me një bisedë shumë konstruktive dhe miqësore edhe me kryeministrin dhe liderin e AKÖ-s, zotin Ramush Haradinaj. Edhe ai gjithashtu përkra përpjekjet për një konsensus sa më të gjerë të mundshëm institucional dhe politik, përkra përpjekjet për ndërtuar një qëndrim të përbashkët në çështjet e interesit madhor kombëtar shtetëror dhe vlerësoj lart kontributin e tij në këtë drejtim, sepse kishte edhe konstatim nga takimi se vetëm unik dhe të bashkuar, si që kemi kërë sukses edhe në Rambuje dhe në Vjenë, do të kemë sukses edhe tash në angazhime që do t'i kemi. Gjithashtu edhe me zëvendës kryeministrin e liderin e Nisma, zotin Fatmir Limaj, u pajtuam që të flasim me një zë, që përgjegjësim me të lartë, si do mas në qështjën dialogut me Serbinë dhe reforma demokratike dhe të ardhme për NATO dhe
Bashkim Evropian. Prandaj Vlerësoj lartë përkrahjen e tij në përballjen me sfidat që do të kemi si institucione, si politikë, si parti politike, si njerëz me legitimitet qytetar, parlamentar, duke respektuar gjithmonë kushtetutet dhe ligjet e vendit. Për të zgjeruar më tepër konsensualitetin politik, por edhe transparencën e plot para gjithë qytetarëve, duke respektuar dhe gjithë përkushtimin tonë dhe natyrisht përgjegjësinë tonë kushtetuese ligjore, por realitetit qytetar për ndërtimin e Kosovës së re, evropiane dhe multietnike si atë e gjithë qytetarëve të saj, sot ku pasur takim e për të mirë, mjaft konstruktiv, edhe me përfasosit e listë serbe, ministrin Jeftić, gjithashtu deputetin Rakić nga lista serbe, roli komunitetit serb është i rëndësishme veçantë në ndërtimin e shtetit dhe shoqërisë multietnike, demokracisë qytetare. Dhe natyrisht se është me interese të punojmë bashkarisht gjithë edhe në parlament, edhe në qeveri, edhe në nivele lokale, si që ka ndodhur deri më tani, këto konsultet dhe të vazhdojnë edhe në të ardhme. I takimi në rëndësi tjetër të veçantë, ka qenë edhe takimi me grupin 6+, me deputetet e komuniteteve tjera ju shqiptare, ku o konfirmua se përmisimi jetës e qytetarve është në interes të gjithë qytetarve të Kosovës dhe marveshja eventuale që do të mund të arrihej mes Kosovës dhe Serbisë do t'i hapë rrugë zhvillimit ekonomik, progresit, jetës më të mirë të njerëzve, pa që është në interesin e të gjithëve, që do të punojme maksimalisht me të gjithë. Gjithashtu, kemi besim të plotë se marveshje eventuale pasore Kosovë, Serbi që do të përfundon dhe me njohje reciproke, do të forcon të dhe karakterit multietnik të Kosovës. Në ndërkohë, në kuadrët e agendës që kom pasur për sot, të njëjtin mesazh, nevojë për unitet politik, e kom marrë edhe nga presidenti dhe kryetari i AKS, zoti Vegjet Pacolli, me cilin kom pasur një bisedë telefonike, pasi kishte të pamundur që të merrte pjesë në takimin e planifikuar, kuptimin e pamundur fizik. Gjithashtu, për hir të transparencës e plot, para juve qytetarë të nderuar, media, shoqëri civile gjithëve, për sot ka qenë planifikuar dhe të dakorduar dhe konfirmuar që të ndodhë një takim me kryeministrin e qeverisë e Kosovës dhe liderin e VVS, zotin Albin Kurti, për fatë keq edhe pse takimi ka qenë i konfirmuar nga zyra e tij qysh të prandë në mesditë për sot në orat 13, pasi që ftesa ime ka qenë që takimi ndodhë rreth orës 8:30, 9 apo 9:30 apo 10, që takimi i parë me liderët politik, me kërkesën e tij takimi ishte planifikuar dhe ishim të akorduar që të ndodhë në orat 13, por për fat keq 5 minuta para 13 dhe është anuluar ky takim nga zyra e kryeministrit Kurti. Unë do të takoj kur mendoj që është me interes që të takohet, por Kosova nuk ka kohë për të humbur dhe për t'i pritur teket apo ujet e askuj. Kosova ka një vepronitet politik, institucional, qytetar, veprus dhe për më arritur suksese. Kur kemi qenë bashkuar, kemi pasur suksese, e besoj se do të kemi sukses edhe tash. Askush i vetëmuar nuk do të mund të realizoj objektivat qytetare, kushtetuese, ligjore, edhe t'i ha perspektivë vendit, edhe perspektivë zhvillimore, por në të njëjtën kohë edhe euroatlantike. Faleminderit shumë. Dialogu me Serbinë, a shini të mundur një
një koordinim i disë presidentit dhe kryeministit dhe çështja e dytë është kryetari AK-s Ramush Haradinaj ka përmendur një konferencë të brendshme ku do të jenë të tanishëm presidenti dhe kryeministri dhe lideri i partive politike por në ndërmjetësimin e SBA-s dhe DBS. A është nevojshme një konferencë të tillë për takimin e qendrimeve? Çdo ide që çon drejt unitetit për afrimit dhe natyrisht punës së përbashkët është shumë e mirëseardhme për kudo që vjen. Por natyrisht ne kemi potencialet tona, kemi energjinë tonë, kemi dijen tonë dhe kemi vizionin tonë që vetë lëvizim përpara dhe mes nesh nuk ka nevojë më ndërmjetësu kurkush, sepse ne jemi këtu gjithë, jemi me gjithë, takohemi me secilin, kemi punuar bashkërisht në momentin kodër, rrethanat e ndryshme, herë pozitë, herë opozitë, herë me të bashkëqeverisjet, secilin jemi me secilin, secili e ka kontributin e vetë për liri dhe pavarësi e shtet ndërtim, kështu që mendoj që aja që duhet të vëmë, duhet të vëmë vetë, kemi rendë sovran, i pavarur, kemi kushtetutën, kemi ligjet, kemi parlamentin, qeverin, presidencën, partit politike, legitimitetin, qytetarë dhe duhet mësohemi të levizim edhe vetë, por në koordinim me partneret tanë. Ka teksoj edhe njëherë, mendoj se pyetja duhet mi parashtru vetë kryeministrit, sepse ai vetë ka konfirmu takimin të premten, dhe ka kërkuar pikërisht edhe orën e ka preferu për 13, ndërsa refuzimi ti për të ardhur në takim është vendimi ti, jo imi. Por unë do të atakoj kur mendon se është nevojshme, por mendoj se të teksoj Kosova dhe qytetarët e vendit e as partner tanë nuk kanë kohë për të humbur e për të mbetur viktim apo për të vonuar të hujeve apo tekeve të asë njërit nga ne. Është me zoma kanë të se mund. Përgjësia e të zedhurve, apo emëruarve, apo të dërguarve të shtetit e Kosovës në përkryqytendra, në përkryqytendra të botës, në vendimari që kemi marë, kanë qenë vendimari të respektimit të profesionalitetit. Unë për gjithë shka do të respektim kushtetutën dhe ligjët, interesin e shtetit, nuk do të marrë në një qasje apo orientim të motivit politik. Zyrtarët e shtetit Kosovës do të vazhdojnë të kryejnë punën e vetë për përshmërim me kushtetutën dhe ligjet. Me çështje të rëndësishme nuk bëhet, mendoj nuk duhet të ndodhin veprimet të nxituara, sepse dërgojnë mesazh keq para botës, por edhe për vetë vetës edhe mund të instalim praktik të keqe, që pas taj vetëm përsëritet dhe pagujmë që mimë të gjithë. E këtë praktik dheri me tani Kosova nuk e ka përdoru, por ka përdoru një praktik të e për të mirë, të vazhdimësis. Po në gjdore thonë, se për këtë përsërit dialogut, unë jëmë në këtë proces të tashë ma të e përse 2 dekada. Dhe gjithërë ku kemi qenë bashkuar, kemi fituar e theksoj edhe në Rambuje edhe në Vjen. Atje kemi fituar lirin dhe qilërimin e vendit, këto në Vjen, pavarësin dhe sovranitetin. Edhe gjitha këtu një ojë, antarësimit e Kosovës në organizatë të ndërkomtare, të otje. Ndërsa, edhe në proceset e ashme, ku dialogu ka qenë i lehtësuar apo dhe i udhequr nga bashkimi evropian, gjitha institucionet e vendit, gjitha partitë politike, shoqëria civile, mediat, opinionistët, të gjithë, kemi kërkuar që spaku Washingtoni tjetë në tavolinë. Po arsytimin do të se, nëse kërkojmë ne që Washingtoni tjetë në tavolinë Shebat, do të kërkojmë Serbia që tjetë Rusia.
Ne kemi vlerësu që do ishte mirë që të lehtësohet nga Bashkimi Evropian të Ullheqet, ndërsa duke zhvilluar konsultat përhershme të shumë mirëbesuese me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Tash, kur e kemi një rrethon shumë të favorshme në adresën më të besuare të përjetshme dhe speciale për Kosovën, Washingtonin, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kur jo vetëm që e kemi shërbat në tavolinë, por është po hecë se procesit, atëherë mendoj që çdo zon që del ndryshe është një zon jo përputhshmëri me realitetin, me qasjen tonë për zgjidhjet e çështjeve të shpejta, mirë dhe të implementueshme, sepse tek e fundi shërbat janë ato që bëjnë paqen në botë, por edhe investimet që janë në Kosovë. Nërse se përket rolit bashkimit evropian, ne jetojmë këtu dhe armia jonë është evropiane, edhe në NATO, por duhet t'i japë qëndrimin tim si president i vendit. Ne duhet kemi besim plot në angazhimet që ka ambasadori i Grenell, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, presidenti Trump, duhet t'jemi unik dhe besojmë në këto vlera dhe në këtë proces dinamik. Bashkimi Evropian është ky që është sot, për fat keq jo unik, me një leadership ende që nuk ka një vizion as për Kosovën, as për Ballkanin perëndimor, që po e mban Kosovën padrejtisht të izoluar, të ndëshkuar, mendoj që është edhe fyrje për Kosovën, që nuk po merë vendim për liberalizimin e vizave, prandaj qasja ime është shumë e qartë. Bashkimi Evropian, fillimisht duhet merë vendim për liberalizimin e vizave për Kosovën, pastaj të mendoj se mund të merë ndonjë rol në dialog Kosovë-Serbi. Ky është qëndrimi im që ne do ta respektoj. Fillimisht vizat, pastaj le të mendojnë a ka aftësi potencial për të organizuar diçka për dialog Kosovë. Serbi. Për ndryshe, nëse ata kërkojnë dialog dhe mbajnë Kosovën të izoluar, përgjigja ime është negative për ta. Fillimisht vizat, pastaj le të mendojmë për hapin tjetër. Por jo më na humb kohë përsëri, sepse ne po paguajmë çmimin. Në anën tjetër, të ngarkuarin që mendojnë mi deklaru shpejt, apo që kanë emru, ish ministrin e jashtëm Slovak, mendoj se është njeriu më jo kredibil për të urrëhequr këtë proces, kur vetë ka pasur përgjegjësi si se vendes kryeministë e ministri i jashtëm, dhe në asnjë rrethon nuk i ka bërë përpjekjen më të vogël për njohjen e pavarësisë së Kosovës. Dhe një i deleguar që se ka njohur shteti vet Kosovën, atëherë besimi i Kosovës është zero. E në veçanti, pas mos mbajti se premtimit të ti se do të e votën për antarësimin e Kosovës në UNESCO dhe në fond ka votu kondër, që që besimin është zero. I imi së popë. Në atërën Kosovë apresi të shtashtë. Erdoğan që i Kosovë apresi, prezident Bashkësia për të të një bëjë njësë të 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 këtë qëndrim që sa të e fatë ju i rovën e minimal të bejës që më ta këtë dialogun për një dalë Kosovë Serbi. Dhe një fytyr tjetër në zëmë jo, sa kërë këtë koronavirusit, që të sa janë përgatitura institucionet Kosovare për ta përbalu këtë gjërës? Unë e vëllërë se latë rolin e presidentit Macron që ka pasur në tërë këto zhvillime, e ka unë investitit fuqishme dhe Kosovës dhe paqes dhe stabilitetit në Ballkanin përëndimor. Besojnë dinamikën dhe pragmatizmin e ti, por në të njëtë në kohë, i një dhe shqetsimet që i shfaqu prej adresave të ndryshme për procese që kemi kalu muaj ma herë që kanë ndikuar dhe përqaj në skenës politike në Kosovë dhe individve të ndryshme, prandaj, unë do të kemë takim nesër, edhe me përfaqësuesit që do vinë në Prishtinë, dhe ritheksoj
Uroj që të vinë dhe sjellin mesazhin e liberalizimit të vizave për qytetarët e Kosovës. Nëse nuk sillet ai mesazh, atëherë përgjigjja është shumë e qartë, fillimisht liberalizimi i vizave, pastaj le të mendoj për të ndonjë një proces tjetër në raport Kosovë-Serbi. Unë nga jesë që po ta kosët pak të dëgjoj, ka filluar të mendohet ma seriosisht për ndërmarin e masave nga institucionet për kace. Eftaj qeverin që jetë shumë e kujdeshme dhe jetë shumë e përgatitur, pasi që jemi dëshmitar që tash gjitha hapsirat për rrëth Kosovës vishën prejkur nga koronavirus, mendoj se do ishte me interes që vendimet të meren me ko, mundësish sot, vendime që edhe mase që kanë morë dhe vendet tjera të rajonit, por edhe vendet e prejkur, nga dhoma që kemi ende nuk kemi ndo një raste evidentuar në Kosovë, por kjo nuk do të thotë në ndodhë ishka pastaj të reagojnë, prandaj unë eftoj që verin që merë në do një vendim preventiv, dhe atë sa ma shpeq që është mundu, sidomos në që për këtë shkollave apo tubimeve publike. Të shto që të mërëq? Ka që një mëzëve që të mëzëve për shkallë. Të shto që ju dhe të tëri kutë jam për një gërë për një kjera, dhe shtë për një kjera jashme, të po për asë nëshë edhe për ministri, pa që kuaj për të kjera të mërëshme, dhe nuk shkuaj për shkallë. Ka që në dhe për një Unë nuk kom garë me askë, unë jëmë presidenti vendit, roli dhe misionin është a unitetit politikë qytetarë, respektimit e kushtetutës, gjithë liderët i konftuar, jam një njësë se cilit me tyve që është përgjigjë ftesës pozitivisht, mendoj se është një kulturë politike në Kosovë, që ka qenë edhe maheret, për s'kun pasë probleme dhe vetë, edhe si i kryeministë, lider opozitar, edhe si president, te i përgjigjë me gjithë ftesët, të gjithë lideri politikë që ka me diskutu diçka, por dhe kësoj shteti jo, qytetarët ta nuk kanë kohë për të humbur me teke dhe huje të askuj. Ku ka qenë uniteti dhe bashkimi, kanë qenë gjithmonë edhe vetë dhe kemi pasur sukses të plotë. Pra ndaj mërën dhe bënë një krasim, kush ka munguar në sukseset dhe unitetin e Kosovës, dhe pastaj gjeni adresën e të munguarit në sukses dhe në unitet. Kume takimet që zhvillon presidenti i vendit, që zhvillon në emër të shtetit Kosovës, me mandat kushtetuz dhe ligjor, me legitimitet qytetar, por dhe me legalitet plot të kuvendit të Republikës së Kosovës. Mendoj se ne gjithë në angazhimet tona dhe besoj plot si duhet respektojmë vetëm kushtetutën e Kosovës, dhe natyrisht se e tëra që ka mund të ndonë në fond është një vendimarje për bashkë të njerëzve të Kosovës, që kanë legitimitet të qytetarë dhe kanë legitimitet edhe parlamentarë dhe gjithë shka që mund të arrijet mes Kosovë dhe Serbisë edhe me uheqin e shtetit dhe shkurët Amerikës për sërin në fond nuk duhet një lidera i cili do t'i kalën, por do t'jetë parlamenti i Kosovës. Kështu që gjithë shka duhet lëtsisht transparente, transparentës nuk ka nevoj asë kush asë t'i ikë e asë balafacimit të argumenteve e në të një të në kohë asë përgjësis shtetërore, pa më ashtë shtau lider institucional apo lider politik. Dy pyetje të fundit, ku auditore edhe rëndësi të ndoshë ku auditore. Dhe vetë në protokollin të sotë, në shkollë të gjatë partive dhe në kulturën e vizave dhe në kompromisë të tjera mund të bëhet në sotë në kohë të kompromisë të gjatë. Sa dhe të kompromisë edhe të rëzat të gjatë të cilë duhet të apërkaj të sotë në kohë të gjatë kompromisë dhe një pyetje tjetër, a vërdanë ka rëkja mërë në dhe në kohë të gjatë të kufejve në të gjatë të rejtën dhe në kështë të gjatë të gjatë të gjatë jo të dinë se është unë ndjej mision bashkanditin e përshemë të vejnjë venjusit me teritorin e Kosovës, po me teritorin aktual pa prekshëm të Republikës e Kosovës.
se përket takimeve tona sot dhe mundësisë që ju that për kompromise, unë them se integriteti territorial i Kosovës është i paprekshëm, më pas se nushëm dhe askush nuk e ka përmendur në asnjë takim të gjitha ato që prezentohen poshtë larg prej kujdo qoftë, vendor apo ndërkombëtar, opinionist apo çfarë mund të jetë, është e paqëndrueshme krejt. Krejt e paqëndrueshme dhe është me kriju konfuzion në opinionin publik. Takimi në Washington ka qenë vetëm takimi i vullnetit mirë, i qëllimit mirë, i një mundësie të re të krijuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës që të dy vendet fokusohen në zhvillim ekonomik, mirëqenie sociale qytetarëve, krijimin e vendeve punës, i jetë shumë atë mirë për njerëzit të vetarë me ma shpejt për në NATO dhe bashkim Evropian për Kosovën dhe për Serbinë të vetarë me Evropiane për matje për pashtë dhe stabilitet në rejën e për bashkunim regional që të vizit lirë të njerëzve të modrëve, kështu që nuk është diskutuar për substancë, por në të njëtë në kohë e shprejur vullnet dhe qëllimi mirë për të sotme dhe të ardhmen e një normalizimi dështetror të raporteve që do të shkon të drejt për fundimit të njohjes reciproke. Dhe çdo zgjidhje që mund të arrijet, do të arrijet në kuadër të kushtetutës Kosovë. Kjo është e qartë. Unë uroj dhe shpresoj dhe besoj fuqishëm se Kosova nuk do t'i humbë 3 vite si që ka humbur në çështjen e demarkacionit me Malin e Zi, dhe në atë rast të humbi edhe rastin, momentumin për liberalizimin e vizave. Gjithashtu shpresoj se nuk do të vonohemi sikur në 2 vitet e fundit për çështjet mbrendshme politike. Nuk besoj kurrë se Kosova do të futet në krizë institucionale. Kosova ka unitetin si kur ndonjëherë qëndrushëm dhe efektiv, po i duhet vendimarrje. Dhe Kosova do jetë përgatitur, unike, qëndrushme dhe do jetë e suksesshme në këtë proces që do të përmbyllet me njohjen reciproke si shtetet e pavarura sovrane Kosovë, Serbi. Faleminderit shumë. All are done, you got the integrated.